Unë sot dëshiroj t'juroj juroj ardhjen në këtë program studimi. Mirëse erdhët në programin e studimit mbi rizgjimin dhe unë gjilizimin. Dhe dua të përfundoj këtë studim, duke folur për frytet që mbetën, di sheput që do të vazhdojnë të ndjekin Jezus Krishtin. Unë besoj se Zotit do që të lëviz dhe të punoj dhe të dërgoj një të korë të madhe, por unë besoj se a i dëshiron që kjo e korë të jetë një e korë që mbetet dhe që zjatë. Këtë jam dërsa filmonim këtë program, unë pata një përvoj të mrekulueshme. Uh, jam duke predikuar në një kishë në Mobile Alabama dhe një zonë njërdit të kun. Uh, dhe ajo është martuar me një pastor në këtë qytet dhe ata e erdhën të kun. Ajo tha se domë të të më tregon të diqka dhe hapi librin e testamentit të ri. Dhe aty ishte firma ime të klibri i Filipianëve një njëzet dhe njëzet e një. Ajo tha se e kisha firmosur atë 23 vite më parë. <gjë> 23 vite më parë. Ajo kishtë ndjekur një takim ku unë kisha folur dhe ajo ja kishtë dërzuar jetën e saj Krishtit. Ajo tha, ky ishte një gurë themeli në jetën time, kur unë ja dërzova jetën time Krishtit. Dhe ajo tha, po i shërbej ati i sot, burim dhe unë jemi në shërbes, a i është një pastor dhe ne po i shërbejmë zotit. Dhe nuk ka zgjë që s'jel më shumë gëzim në zemrën time, se sa të shonjë një person që është duke ndjekur Krishtin për 23 vite me radhë. Kjo është ajo që ne duam. ne po flasim për punën e përëndis, e diri ndo njerë njërzit më pjesin. Se mi ti predikon në këto takime të më dhadhe, qëfar bëjnë ata njerëz më pas në vazhdim? Ki më e madhe në gjurë Rumune në Moldavik, ka filluar në një nga këto takime, Perëndia lëvizit dhe mira njerëz u konvertuan. Dhe mira njerëz që flisnin rumanisht formuan këtë kishë që është edhe sot. Nëse shkoni në Kishinau, do të shkoni në kishën më të madhe dhe është ajo kishë që u formua me njerëzit që erdhën tek Krishti. Ky është gëzimi. Dhe kështu ajo që ne dëshirojmë më shumë është të shohim dishepujt që mbeten. Kështu si mund të shohim dishepujt? Ka dy gjëra që ne duhet të komunikojmë. Para së gjithash, ju duhet të komunikoni fjalën e Perëndisë. Fjala është ushqimi ynë frymëror. Nëse dikush nuk ka fizikisht, a i do të vdes. Kemi nevoj të ushqemi. Dhe fjala e përëndis, shkrimet, janë ushqimi ynë frymëror. Jezus Krishti tha, njeri ju nuk ronë vetë me bukë, por me gjdo fjalë që del nga goja e përëndis. Kështu ajo që duhet të bëjmë është komunikimi fjales e përëndis. Ka pes mënyra se si mund të komunikojmë fjalen e përëndis, duke dëgjuar, duke ledzuar, duke medituar, duke mësuar për dhe duke studuar. Ju duhet i merë këto për e zgjera dhe tua komunikoni njerëzve, mësojni të ledzojnë fjallën e përëndis, të mësojnë për mëndësh fjallën, të meditojnë bi fjallën, të mendojnë për ato gjera. Dhe pasta ju e studioni atë, kur të gjoni fjallën e përëndis, përëndia do t'i marra të shkrimi dhe a do t'i rrisa ta, do t'i ushej dhe ata do bëhen të fort në Zotin por ju nuk duhet vetëm të komunikoni fjallën e përëndis, por edhe vetë jetën tuaj. Kjo është ajo që apostulli Lipal shkroj dhe tha, a i tha se do të komunikon të komunikonte jo vetëm fjallën, por të komunikonte edhe vetë jetën e ti, me të tjera, mënyra se si fjalla ka vepruar në jetën e ti. Transparenca është e rëndësishme për këtë, duhet jemi transparent, kërë ndaj me njerëzit, këtu unë luftoj më shumë, këtu dështoj, kjo është fjalla që më zbuloj mua, dhe kështu e zbatoj unë fjallën, kështu unë grita përsëri në këmë, kjo është mënyra se si eca me krishtin, vërtet të regoj njerëzve se si fjalla e përëndisë është zbatuar në jetën tuaj, për t'ju ndimuar të rriteni në krishtin. Dua të themi jo vetëm transparentës dhe zbatimi fjallës e përëndisë, por edhe logarithënje. Një nga gjërat që unë kam zbuluar është se ju nuk mund të vraponi të vetëm në garë në jetës së kryshterë. Unë jam një atlet dhe merë me vrapim, por po ju them diqka. Kur unë kam dika që të më kërkoj logari, bëj një punë shumë herë më të mirë, nga sa bëj kur i bëj gjërat vetëm. Tani më pëlqen të vrapoj vetëm, më pëlqen të vrapoj pa dikë tjetër, por kam nevoj për logari dhënje, nëse dua të bëj më të mirën e mundshme. Dhe nëse ju doni të bëj një që përëndia dëshiron, Ju duhet një grup njerëzish që t'ju kërkoj logari. Nuk po them se duhet ju gëdasi në kokë, por t'ju inkurajojnë. T'ju inkurajojnë të bëjnë ata që përëndia dëshiron që ju të jeni. Dhe nëse do t'i keni këta njerëz, përëndia do t'ju përdor dhe do t'ju rris, dhe ju do t'jeni në gjëndje të rrisë një të tjerët dhe do t'bëni më të mirën tuaj. Shpresoj që këto studime të kenë që në të dobishme për ju. Dëshira dhe lutja ime është për një rizim që do të cilë të korat të më mëdha. shpirtra njerëzisht që vinë të krishti dhe që ata njerëz të mbeten. Edhe 10, 20, 30, 20 vite më pas, lutem që ata njerëz të jetojnë për Jezus Krishtin. Falimderi që më ndojqit në këtë studim dhe përëndia ju bekoft.